Sa pika kontakti shumë interesante personale me Ahmed Pashën, i cili sa po ka mëritur në studio. Përshëndetje. Përshëndetje. Një nga pikat shumë interesante të përbash këta është dashuria për radion dhe për kameralen ku regjistroheshin teatri në mikrofon dhe heroizmi i popullit ton në shekuj, edhe fjala artistike në mikrofon. E cila më ka bërë shumë përshtypje, Ahmed, dhe do ta dish sa herë që futesha në kameralen e madhe, ku kisha parë edhe aktorët që hynin, se ne ishim ke redaksia e kulturës që merrej me këtë punë, mua më dukej sikur atje ata ishin ndryshe. Si më thënë, ne ju kemi parë juve në skenë, por kur vinin në studion e radios për të regjistruar një pjesë teatrale, ata funksiononin ndryshe, montazhi ishte ndryshe, atmosfera ndryshe, merrej batuta aty për aty. Si ka qenë për ty? Se më rezulton që ka qenë periudhë shumë e dashur për ty. Kam punuar shumë vite në Radio Tirana, është e vërtetë. Bile këtë s'ma them bisedën që bëm pak për pak, që kishë edhe ime një. Ne nuk do t'i themi të tërë. Asë... Edhe të them të drejtë, kam nostalgji për atë kohë. Sepse paralelisht, si aktori i teatrit kombëtar, shkoja në radio dhe në radio, në fakt, kam qenë shumë i aktivizuar. Ma ta regjizorët që ishin aty pëlqenin zërin tim në të kohë. Po, Xhelil Aliu, Ëngjël Nazari? Po ka qenë Xhelil Aliu, Ëngjël Nazari, ka qenë Niko Kanxheri. Niko Kanxheri. Po, ka qenë Niko Kanxheri. Ka pas dhe të tjera atje, një Bera. Ka qenë një me mbjemë e Çoku. Keni patur ju ndjesin kur vinit për të regjistruar teatrot në mikrofon që edhe redaksia ishte një qikë më kanonike, më elitare, por edhe vetë marrëdhënia e aktorit të teatrit që vinte në radio krijonte një dimension tjetër, apo duke si një marrëdhënie krete zakonshme, regjistrohet pjesën edhe? Kjo ndodhë kur shkon për herë të pare, për herë të dytë, po kur shkon për ditë atje ne këshim për si shpinë tonë në radio. Ne këshim për si shpinë tonë dhe jo vetë me regjizorët, por dhe ata teknikët që ishin atje, ata ishin për njëshme ne të gjithë. Ta shi, ju thatë që në base duket diçka e veçanë, ndryshe nga skena, kur incizon në radio, po, është vërtet, sepse aty futa dhe teknologjia që në teatr është vetëm, është në sfond, vetëm ilustrativ. Kurse në radio, në kamerale, si stoni ju, futa, është teknologjia, duhet kështë kujdese, marrëdhënia gjithmonë është me mikrofonin atje, dhe s'ke partner për para, partneri vetëm është mikrofoni. Edhe kjo e veçantë ishte ajo që e bënte shumë interesante për ne si aktorët të teatrit, dhe unë personalisht kam pasur shumë dobësi për punën për para mikrofonit, në atë periudhë flasë. Ju thatë që ata pëlqenin zërin tuaj, duhet thënë që ju keni patur një zë impozant, që kërkohet të aktorët e teatrit sidomos, por edhe të filmit natyrisht. Po këtë historinë e zërit duhet aqoj shumë herët. Dhe mua më ka bërë përshtypje që ju jeni Pash Kuksi, por jeni rritur në Fier. Ju keni patur në kadencat e zërit elementet tipike të zonës të Fierit, si me thënë. I keni patur në kadenca fine, si me thënë, jo një dialekt i Mirfield. Po ju jeni verior, si me thënë. Ka një gjë veriore dhe kjo? Sigurisht që ka, unë babane kam nga Kuksi, në originë. Vetë kam lindur në Tiranë dhe kam shkuar një vjeqë në Fierë. Kam ndenjur dërë në moshën 18 vjeqë në Fierë dhe pastaj kam ardhur këtu në Akademinë Arteve Studentë. Filë jam emëruar këtu në Teatrin Kombëtarë, në atë kohë që është Teatri Popullor. Më thënë direkt. Qarë përshtypje ka bërë në familjen tuaj kur ju vendosët studionit arte? Për shumëllaj o batuta me disë babaj dhe birit për shumëllë që shko ha kokën të ndë dhe bë këto hajvan loqet që bënë, se o ta paguash një ditë. Shiko, kjo punë dikur shikoj me simpati, punë e aktorit. Ishte punë e mirë, aktorit ishin të privilegjuar në një kuptim që të gjithë që mbaronin shkollën e mbroshin për qytete, sepse teatrot ishin për qytete dhe estradat që ishin atëko ishin për qytete. Ndërsa, paroj e ingjiner shkoje në Fierës, shkoje në Kudion, në këto vëndet e tjera. Ishte shumë me vështirë për ata se sa për neve. Kështu që kjo ishte një loj privilegje që kishim në atë kohë. E dyta pasaj, shkolla jonë ka qenë një shkollë që
përjetësisht është je futur atje brenda vetëm nëpërmjet konkursit. Duhet të konkurroj përpara një komisioni, do të shikonin vlerat e tua, kisha vlera apo nuk kisha vlera dhe pastaj në 100 veta që konkurronin, për shembull mbaj mend kur kanë konkurruar unë atë vit kanë qenë 130 kandidatë dhe kanë fituar vetëm 13. Edhe kjo gjë ju e keni konsideruar veten tuaj në periudhën deri në 90-ën, por edhe më tej, e keni konsideruar veten të famshëm? Do të thënë, e keni ndjer ju syrin e vëmendshëm të publikut në rrugë? Syrin e vëmendshëm në atë periudhë e kemi ndjer. Për hir të vërtetës, ta hiqim atë fjalën të famshëm, unë asnjëherë, do të them, nuk kam përgëdhelur veten time duke e quajtur të famshëm apo të pafamshëm. Por jam përpjekur, domethënë, të bëj punën time me të gjitha elementet pozitive që kam pasur unë si aktor. Edhe është e vërtetë që neve e kemi ndjerë këtë syrin dashamirës në atë periudhë, në atë kohë. Sepse teatrët ishin pak, ishte një teatr, teatri jonë ishte vetëm teatri popullor, marrë dhe pak aktorë ishin në ta dhe ishin në qendër të vëmendjes. Le të flasim Ahmet për një love story tani. Dhe në këtë rast dua të them një tjetër pikë kontakti që ne kemi bashkë pa e ditur ju. Unë kam lindur në një ndërtesë përballë shkollës Petronini Luarasi në Tiranë dhe për ai sheshi që sot quhet sheshi Wilson, atëherë nuk kishte një Wilson në mes, ishte një shesh enorm. Natyrisht nuk kishte ndërtime të reja, të bënte përshtypje një katërshe ndërtesash, pallatesh, dhe palaceti ishte për të vërtetës që i kishte ideuar dhe ndërtuar një arkitekt i famshëm italian që quhej arkitekt Moscati. Ja dhe prandaj dhe quheshin Pallatet Moscati. Po. Aty jetonte motra e babait tim, ishte martuar në një familje hebrejsh, Kantozi, ku njëra nga vajzat e familjes, që quhej Fortunata Kantozi Borici tani, nga që ne shkonim relativisht shpesh, kemi pas marrëdhënie shumë të ngushta në atë kohë, un kam qenë fëmijë o relativisht. Ajo kishte miksi me një fqinjën e vetë, të cilën e donte jashtëzakonisht shumë, e kishte si motor. Në atë kohë, ju ishit një djalosh i ri, dhe zonja juaj ishte gjithashtu e re, mua më bënte shumë përshtypje se ishte një vajzë shumë e pashme. Ju ishit një çift shumë i pashëm për Tiranën e atyre kohëve. Duke dhënë këtë dëshmi personale, dua të them që jo vetëm në radio, po jo vetëm në teatr, jo vetëm në film, por edhe në jetën e përditshme, është shumë e lehtë që të shohësh njerëz dhe të dëshmosh mënyrën se si kanë qenë në një moment caktuar të jetës. Si ka qenë kjo lidhje? Domethënë, më bën përshtypje, ju ishit ndërkohë ku punonit, çfarë bënit, si qelluat, si ndodhi, çfarë ndodhi? Se ka qenë një histori shumë e bukur për ne që e ndiqnim nga larg. Është vërtet që unë në atë shpi që thoni ju, bile, unë më vonë, pasi jam martuar me atë zonjë që thoni ju, unë e kam bler atë shpi, më vonë edhe... Shpi që u poshatisë, pasi kantozit shkuar në Izrael. Aktualisht e kam edhe sot e kësaj dite, atë shpi atë. Duhet jetë shumë e fort tendenca e atyre në Izrael për ta ardhur dhe për ta parë, ma do më ndjeza. Ajo ka qenë dhe një, ka qenë një shpi shumë e çuditshme Moskatet, kanë qenë... Dhe nuk kanë ardhur, Fortunata me gjithë shoqin, atë Boricin që thua aty me Naimin, nuk kanë ardhur gjatë kësaj periude aty, ka ardhur vetëm i vllai njëherë për një problem që ishte aty. Bile ishte problemi i shitjes. Kërë kryje problemi i shitjes është paraqitur me një prokur i vllai i Naimit, që ju i keni njërë me ima. Ta shi, ajo historie, love story, thonë juve, është e vërtet, ajo njofja jonë ka qenë një njofje jo e rastësishme. Ne në atë kohë si aktor teatrit, në shkonim, bënim edhe ca punë të tjera përveç asaj punës në radio, i thonë, ju shkonim dhe në për shkolla, shkonim dhe në për ndërmarje, dhe bënim regjina atje. Si që ka qenë grupet amatore në atë kohë, ka qenë disa festivalet të grupeve amatore në atë kohë. Edhe me ndërhyrin e drejtorit të shkollës ku punon të kjo zonja, që thonë juve, unë kam shkuar atje për të vënë një çfaqe. Edhe drejtori, i cili ishte një miku im, natyrisht kishte edhe pak hile në atë mes,
për të më dhënë mundësinë mua që unë të njifem me të. E caktoj atë që t'ishte për jeshe për grupin e teatrit, me gjithse ajo kishë mbaruar për violoncel, liceum. Edhe aty u njofëm. Aty u njofëm, edhe ajo njofje rezultoj shumë e sukseshme për mua. Pasha e sot kanë dy djem të rritur? Dy djem të rritur. Njeri është 21, tjetëri është të 36, atë përshkonim. Ja, pra që të paktën ka vlejtur një sekund kjo dëshmija ime e vogël personale për të thënë që disa rrethanat të çuditshme bëjnë që disa njerës të caktuar, ose takimet e tyre, o njojet e tyre, të shërbejnë si një film i veçant që bëhet me një regji të fuqishme të imaginatës për vajzat vogla, djemë të vejgjër, të cilët kalojnë për rrugë dhe ndërtojnë imazhet të çuditshme. Jam shumë i lumtur, komplimentet me gjithzemër dhe të fala dashamirëse. Me siguri po të dëgjon të ashti edhe po të akthejmë për gjithën vetë. Jam shumë i lumtur. Ju keni bërë konkurimin në... Gjithmonë më ka bërë kureshtar, unë ka bërruar vetë ingjineri, po në thellë do të kësha dashur të mbaroja arte, edhe pse më mos kësha shkëlqyer, po kjo është çështje tjetër pastaj. Ai konkurimi në shkollën e, në artin dramatik, konkurimi në shkollë, i cili më duket në vetë vetëja si një kolpo di gracia, si një përbalë skuadrës pushkatimit ku ti nuk ke alternativë, ose duhet vdesësh, ose duhet vdesësh. Ti përbalë në Mosgaboj ke patur dy njerës shumë të veçantë, që më kanë për gjithë jetën shumë përshtypje, që janë Pjetër Gjoka dhe Kujtim Spa i Vogli. E para, çfarë raporte krijove me ta mbasi mbarove shkollën? Dhe të dy kanë qenë njerës shumë të çuditshëm, çfarë nuk dim për ta? Për ata, ju mund mos dini shumë, po dhe unë mund mos di shumë gjëra. Por një ndryshim që kujtimin, unë e kam njërë që në shkollë ku kam që studente, kam pas pedagog. A i bile një periud ka qenë edhe shefi katedrë, si që këshin këta shefat e departamenteve që janë të ashtiko. Shefi katedrë së arti dramatik, të aktrimit, se në atë kohë ishte vetëm aktrimi, regjizura si shte putur si specialitet në atë kohë farë. Edhe kujtimi ka qenë njëri veçantë, ka qenë me të vërtetë. Për posë asaj që ishte një regjizor i famshëm, regjizor shumë i mirë. Dhe unë kam parasysh shumë shfaqet të ti që ka vënë, por sidomos që ka shkëllqyër, ka qenë Karnavalet e Korçës me teatrin e Shkupit. Me teatrin e Shkupit. A i dhe në jetën e përditshme ishte një personaj e cili ti nuk e daloje do të ishte shef. Nuk mund të daloje që ishte shef, sepse ishte jetë zakonisht e thjeshtë. Dhe ishte besh palë me studentin. Shumë student, apo dhe studente që kishin probleme të ndryshme, dhe probleme ka pas bolë dhe në atë kohë, shkonin të ka i dhe i qanin halët. Si vetër probleme ekstra-kurikulare, si vetër probleme tjetës përdiqme. Jashtë... Jo të folurit, jo diksioni, jo diafragma. Jashtë mësimit, jashtë mësimit, jashtë shkollës. Edhe probleme halët e tyret përdiqme, shkonin të ka i, dhe aji u jip të zgjidhe, jip të zgjidhe. Kënjë ndjesh më ri që diku duhet të gjëndet, o duhet të gjëndej, o është egziston një njeri o tisa njerës që i kanë një borsh të math fatit të ti individual? Shiko, natyrisht që janë shumë njerës që i kanë borsh kujtimit. I kanë me të vërtet borë, sepse kujtimi ka bërë shumë për ta dhe në momentin e vështirë që ka pas kujtimi, ata nuk kanë bërë do të asgje, nuk kanë bërë sepse mundësit kanë qërë shumë të kofizuar. Ta shi ju, nuk e di, e dini që aji sistemi ishte shumë i vështirë, thëmë për të qarë, për të gjetur të drejtë në tënde, për të gjetur atë, për të maratë që meritoje. Dhe neve, me njeri tjetërin blideshim, diskutonim, i qanim halin, shpesher thoshim qfar për kujtimi, minin vesh që ishte diku ande nga firin në një, punon të në një, këti unë afer lumit, semanit, atje punon të në Baltra,
një punë shumë të vështirë nga rkonde vagona me balta që qonin për në fabrikën e tullave në fjerë, ka që një dekovilë kështu, se mbajmënd edhe ka fëmiria ime atë vënd atje, ka që një vënd me të vërtet i vështirë shumë. E, dinim edhe shumë gjëra, shumë biseda që bënte me njerës të ndryshëm, por që t'ipnim një dore këshim të pamundur. Jo unë që në atë kohë isha i ri, me të ndrejtën, isha shumë i ri dhe s'kisha po qi për të ndimuar nërë, po dhe kolegët e ti që ishin më të moshuar dhe që ishin personalitetet të vërtet të teatrit, nuk ishin mundësi të ndimoni. Si është puna e fateve të njerëzve që lidhet me në momentet caktuara? Nuk e di, po, për shëmbull, në tronditjet e më dha, fjala vjen në ngjarja mbas njollave të murme. Ndërkohë ju ishit aktor, kishte aktor të tjerë, aktore të gjithë të njohur. Teatri popullor është një panteon i jashtëzakonshëm. E ka pasuruar megjithatë shumë jetën shpirtërore të qytetit të Tiranës. Prandaj edhe ndjeshmëria ndaj teatrit është më e komplikuar, nuk është kaqe, nuk është tull, nuk është çështje terreni, është një më e gjerë. Kur ndodhni ngjarje të kësaj natyre, jam kureshtar t'ju pyes, pra kur ndodhte një tronditje e madhe festivali i 11, cili s'kishte lidhje direkte me teatrin, po njollat e murme, si më thën Minushiero, Mbjellaqëra ishin njëra pas tjetrës. Çfarë si e përjetuan njerëzit aty brenda në jetën e përditshme? Fjala vjen, mua më duket që Pjetër Gjoka duhet të ishte një natyrë konservative e tipit bile më duket katolik, konservativ, fishta. Mima më duket konservativ, elegant, dursi. Po të bëdhen fin me gjitha të. Jo entuziast partijak, si me thënë. Këta njerës më duke shenë distant me gjitha të. Si ishte, pra si binte damlaja në teatr kur binte? Qarë ndodhë të atë? Shiko, në atë kohë teatri ka qenë që shë vërteta në një presion shumë të madhë, psikologjikë. Dhe presion ishte pikërisht krijosh nga një komision që quhesh Komisioni Repertkombit, quhesh në atë kohë. Ky Komisioni Repertkombit kishte për detyrë të kontrollonte gjithë repertorin e teatrit, duke filluar nga dramaturgjia, që propozoi për të inskenuar atje, edhe pastaj spektakli shfaqe kur mbaronte në fund fare. Dhe kur fillonte puna, ditën e parë, mendonim ditën e fundit kur do vinin ata, që do thoshin ata. Edhe gjithmonë piromani... Është e vërtet historia e Rotës? Është shumë e vërtet ajo historia e Rotës, që ishte regjisor i famshëm i teatrit. A i thoshte, mirë mërë mirë, ja po e themi neve këtu, që po e themi, po që do thonë ata të asaj lozhës sa ti e thoshe dhe tërgonë të lozhën e katit dytë, ati vinin ata shefat e mdhejnë. Që do thonë ata, edhe ne të gjithë gjatë, kur mbaronim shfaqjet fund fare, kur shkoni për të përshëndetur spektatori, përkuleshim të spektatori, po syti kishim në një kënd tjetër, i kishim atje lartë, a duhet të rokisin apo nuk duhet të rokisin ata, kujton edhe, a ishin të qeshur në fityr, apo ishin të ngrysur në fityr. Kjo është një sentiment vrastar për idhët vërtetës. Jo, okej, aty janë për shumë disa korifej të kritikës, të cilët mund të krykizojnë Ahmet Pashën të nesme përshka këtë rolit, po ti e përbalon, si me dhe në gazet përëndimore demokratike të shanë, hajde se. Po, kur janë aparatshikët, ato Siloviki që i quani, që janë atje, e vendosin fatin tënë. Ose do venit të raportonit të nesme në ditë e sekte i pari tyre të sekretari i pari rethe, do thoshin se qa kritika këshin bërë, se a i nuk i pyste se qa vlerësime i ke bërë ti atyre dje që pe qfaqe, qa kritika ke bërë. Qa kritika ke bërë. Po qfar kritika shke bërë. Si thoshte na unë prifti, thoshte, po qa të shkoj drama unë mërë, thoshte, pëse të shkoj drama unë? Se të gjithë vinë atje shikojnë dramën edhe thonë ta, e mirë këtë dramë, po kuj ka të metat kjo mërë, pëse s'poj gjejmë nëjtë metë? Edhe ata që binin atje vini për gjithër të metat asaj drame. Ta që ti përmënde mua dy emrat të mdhenjit të teatrit, që ishë Pjetër Gjoka dhe Prokop Mima,
për të cilët unë kam simpati të jashtëzakonshme, për të dy këta, kanë qenë personalitete hadi të teatrit, kanë qenë figurat të mdhaje të teatrit. Pietri në lojën e vetë, një aktor me një potencë të madhe, kështu, me një fuqi të madhe aktoreske, i mbështetur fuqishëm, se me relativisht pak gestikulacion dhe, le të themi, jo me në një... A i që thotu nuk jam i kritik arti, po teatrit sa më pak, po mua më bënde përshtypje që mund tjetë në fakt qëndrushmëri këtë drejti, po ishte një loj monumentalizimi i gestit të ti, edhe e folura e nga dalshme. E ashtu, e ka pasur e të folmen e ti, ka pasur të shtërir, të gjerë, fjale është e gjerë, e shtërir, dhe e rrumbullakosur mirë, në kuptimi që fjallat shkonë, dhe dhe të reshti 24 atje, se ka pas aktor teatri e shu si shka dhe sot që nuk dëgjohen asë në radhën e parë, jo në radhën e 24, se atje duhet dëgjohet edhe pëshpërima, edhe pëshërtima, një, ah, të bështi të dëgjohet atje në fund, kjo është detyra jonë, ta qojmë dherë në fund. Pra Pietri ka qenë një aktori kësaj natyre dhe ka pasur role shumë të bukura, për shumë, unë nuk haroj doks për unë të Arturo Vujeq, ka pasur e fantastik ka qenë të kaj rol, i veçant ka qenë. Prokop Mime ka qenë një aktori një loj tjetër, ka qenë aktori shumë simpatik, ka qenë aktori mëndshëm shumë, shumë i zgjuar, edhe njët ishe shumë i zgjuar. Dhe aji kalon të shumë bukur nga një personaj në një personaj tjetër, po të shikosh, të më thënë, galerin e roleve që ka bërë Prokop Mime, ato nuk në gjajnë me njëra tjetër, janë të ndryshme nga njëra tjetëra. Ti ke luajtur Flajnin të Arturo Vujeq? Flejkun. A Flejkun? Po, po ka qenë roli pari jemi, që kam për kur jam e mbëruar në teatr. Unë gjithmonë them, që di e madhe si e kanë lënë në Shqipëri Arturo Vujeq, kur Arturo Vujeq, si me thënë, flet për diktatorin populist, dhe Shqipëria prodhon diktator populist. Shiko, regjizorët tanë kanë qenë të mençëm. Në kuptimin që edhe ndo një figur e cila ishte në paralelizonte drejtusit e mëdhenjit asaj periodet të partisë, me mjetet të ndryshme artistike, me bukurit artistike, me detajet artistike, i kamuflonin, i fshenin, e fshenin këta amë, me qëllim që të jepe teatrin. Që të mos të kuptonin ata që ishte fjale për ata. Po që ishte fjale për një Arturo i për, sepse ati Arturo i zvajtë një vunë në mustajet e Hitlerit, këpëton, që është Hitleri, kemi të bëjmë Hitlerin, me nazizmin, atë që ne e mundëm. Edhe kjo është fëtonde. Kjo është fabrikosht gënjeshtra, me qëllim që të kesh mundësi të jepet shfaqja për të mirën e përgjithshme. E si puna sa e rotës që përmëndë e dime piromani, që vajti vuri e rotën ati, në thonë, për shoku piro, mëse në gjisni, rrota është punë vetë ati. Një rrote madhe në skenë? Rrote madhe, rrote makine në skenë, që s'kishtë lidhje fare. S'kishtë lidhje fare. Edhe umblotha i komisioni, i famë shumë atje, dhe pa qëfaqen, qëfaqen dhe filluan të flasin dy gjithë. Të thonë, qëfaqen mirë, shumë mirë. Po jo rrota qërë do atje, edhe tjetëri, qëfaqen mirë, shumë mirë, në përqeju, qëfaqen rizure, bukur, shumë aktore, shumë mirë. Po jo rrota më qërë do atje, edhe gjithu morën me rrotën atje, edhe qëfaq e shpëtoj. Dhe aji e hoqë e rrotën fund. E hoqë e, e hoqë. Aji e kse vërë kotë, që që më ta ishte njërshëm. Hoqë e rrota. Më më bërë shumë për shtypje një moment interesant për një njeri si ty praktikisht, që në vitin 1970, ju filluat punë në teatrin komtar. U emrova në atë punë në 71, 2 janar 71 kanë fillu punë. Ke filluar punë. Dhe keni bërë gjatë gjithë kohës që keni punuar në teatr, diku 70 role, apo jo? Rreth 92 role. Që më duket një pasuri shumë e madhe e elementeve që përbëjnë rolin. Më duket sikur është një Narnia, si me dhe një, po të futesh tek Ahmet Pasha i roleve, me gjithë ata tronditje që role si jelë, se duhet të mishërosh një njëri caktuar, një rol caktuar, një identikit caktuar. Kjo,
ju ka pasuruar, apo ju ka boshatisur, ju ka shqetsuar, apo ju ka tmerruar? Jeni okej okay me... Jo, nuk janë këto që thatë ju e këto punet tmerruar, jo, në asë mënyrë, sepse sa më shumë role të bëjnë teatr, aqë më mirë sistemoshe, do thënë, mbështetëshe në skenë, aqë më mirë ti filloje edhe njifje elementet e tua si aktor. Sepse aktor, shikok, ka pas aktor aty që kanë arë në filim edhe kanë qenë me pikpyetje. Sepse nuk kanë qenë të aftë që të zbërthenin elementet pozitive të talentit të tyre. Dhe me kalimin e kohës, pasi kanë, se tu është jetuar në një ambient të tillë ku me të vërtet aty teatri ka qenë, unë me kam thënë dhe një intervjist tjetër që kam bërë shkollën dhe në shkollën e kam bërë 4 vjeçare me pedagog të mrekullueshëm si Piero Mani që mbaroi shkollën e famshme në edhe kujtim saj vogël mbaroi shkollën e famshme e ruse të teatrit, kupton, të Stanislavskit atyre. Por ama unë shkollën e vërtet e gjeta në teatr. Pra në këtë shkollë të madhe që ishte në teatr me këta mjeshtra të mëdhenj. Ka patur aty një lloj rankimi me gjithë atë? Pra ka pat një lloj, ka patur një lloj shtresëzimi, si më thën, kush ka qenë nga kolegët tuaj, në qoftë se keni një perceptim personal, qoftë edhe që nuk është folur, por që ju e keni ndjerë në vetvete, si më thën, në jetën e përditshme, jashtë roleve, përveç roleve, po. Cili ka qenë aty personazhi më me pesh? Si më thën, ai që kishte më shumë gravitet. Shiko, në kohën që kam shkuar unë në teatr, aktori më me peshë aty ka qenë Naim Frashëri. Ndjehej? Ndjehej, më me peshë, sepse Naimi ishte aktor i jashtëzakonshëm, shumë i mirë, sidomos ato role si punë e Hamletit, të Ferdinandit, të intrigë e dashurie, të role tjera kështu të kësaj natyre, ai me të vërtet ka shpërthyer dhe ka treguar gjithë atë, domethënë, aftësitë e tij, gjithë bagazhin e brendshëm që kishte. Përveç kësaj, Naimi ishte një figurë i cili kishte mbështetje, si më thënë, edhe në instancat politike. Në instancat politike, sepse ishte i organizuar, kur themi organizuar, ka qenë në tesën e partisë. E kuptoj këtë, po. Përveç kësaj, se unë e kuptoj sa të fuqizon pjesëmarrja dhe lidhjet politike, po përveç kësaj, do me thënë, ka patu një ndjesi, Ahmet, a i që thotë, çdo bisedet, prandaj dhe ardhja juaj në studio është një kënaqësi e veçantë për mua. Flasim pak edhe për ata që teatrit janë avitur me pamundësinë për të hetuar e për të kuptuar atë që ndodhte brenda përveç skenës. Mm-hmm. Po për neve, për shembull, mua më ka pasur shumë përshtypje, cili ishte vendi i Kadri Roshit, për shembull, i cili ishte ndryshe, ose për shembull Violeta Manushi ishte ashtu sepse bënte role popullore, populiste për kohën, apo ishte se kishte një pesh tjetër, si përdojnë, si ta lezojmë atë grupim në një mënyrë ndryshe? Ka pasur, ju përmandët disa emra dhe ma letësua shumë punën, mua duke përmandur këta emra, sepse të përmandësh Kadri Roshin, një mjeshtër i madh i skenës. Ishte mjeshtër i madh, që ne, jo vetëm në fillimet tona, kur hym aty si studenta që kishim mbaruar shkollën, këton, po edhe pasi kishim disa vite, unë kam punuar mjaft në Kadriu, kishim kaluar disa vite dhe kur punojmë me teori e shikojmë me admirim. Bile kam pasur dhe, se ne në atë kohë i duplonim rolet, më thënë një role bënin dy aktor. Edhe e di pse bëhesh ajo? Që të vtjen të ishin të gjithë në punë? Jo vetëm kaj, po të bëheshin dy çfaqe paralele, për shembull. Na ka ndodhur kështu, një çfaqe, bie fjala një shfaqe drita, ta zëmë një atje, bësh në salën e teatrit kombëtar dhe një shfaqe tjetër, po drita bësh në një skenë tjetër. Sepse ishin dy aktor për një personazh, për një rol. Pra, me Kadriun kam pasur bashkë rolin të kë epoka para gjyjit në Imë Frashën. Këta, Abdyl Frashën. Kemi luajtur bashkë. Dhe të them drejtën, unë e kisha me pasion të madhe atë rol, sepse ishte rol me të vërtet i madhe dhe ishte një rol i cili mua më kanë ndihmuar jashtëzakonisht shumë, po unë e shikoj me admirim të madh atë kur punonte. Në atë kohë,
një pjesë të popullsisë shqiptare, për shembull, kur një aktor luante për shembull një partizan ose për shembull kujtohet kur ka luajtur Mimika Luca rolin e Lajës. Po. E cila sot për shembull ne Laje quajm këto zoçkat e politikës që të han të gryjn, të krejn syt. Kemi Laje, sot, kemi Laje. Dhe për shembull, simpatia e çuditshme në publik, simpati e çuditshme me Drita Pelingun, Budja, që ishte e klasave pak të goditura, të deklasuara. Pra, ne, për shembull, në atë kohë, ti nuk mund të sulmoje, për shembull, vranën, këtë aktorin e famshëm, tek filmi me Tinka Kurtin, yjet e netëve të gjata. Po. Pra ai ishte një luftëtar komunist, në atë kohë ti nuk mund ta delegjitimoje kaq hapur, ti thua ai poshtër, sot mbas 30 vjetësh. Po. Sot themin e çfarë duam, atëherë nuk mund të thojë. Pra në një kuptim bëje një lloj dallimi midis aktorit që ishte vetëm aktor dhe një aktori që luante këto rolet e mbështetura politikisht. Kishte aty brenda një murmurim, kishte aty brenda një lloj një rankim tjetër nga rankimi që partia dhe qeveria bënte? A di çan dosta. Dosta që disa aktorë që binin në teatr, edhe të rinj, zakonisht, për të forcuar si thua, konsoliduar pozitat e tyre në teatr, sa vinin, bënin kërkesë për të futur në parti. Edhe kemi dhe nga, edhe sot, kemi nga ata që dikur, dhe më thënë, e kanë bërë këtë gjë dhe sot po ti dëgjosh janë demokratë të famshëm këpërën është. Ndodhe kështu, po. Po, në përgjithësi, aktori bënte çfarë role të jepte regjisori. Tashi, unë nuk duhet të flasë për të tjerët, marrë vetën time, kam luajtur Izquierdon tek Monserati, po kam luajtur dhe sekretarin e partisë tek Laja që thua ti, kam bërë dhe ati një sekretar partije në një, në më thëmë kështu, faqe televizive që u bëja. Ti vetë nuk e qënë në parti? Jo, s'kam qënë, nuk kam qënë asë njerë, s'kam qënë. Me gjithë se du më thëmë, më bëm pëtes, unë isha djalëri në atë kohë, më bëm pëtes, po nuk e shikoja vetën shumë të ahtë për të qënë antarë partije në atë kohë. Edhe, pra, kam bërë atë, kam bërë dhe komandantin tek një shfaqe tjetër që ishte komandanti i qetës, më thet tash, pra aktori bënte çfarë lloj roli të jepte. Kam një përshtypje që megjithatë për ju, se ti përmende epoka paragjyqit. Po. Po ti ke luajtur që mbahet mend, ka qenë roli mbështetur mirë, roli i Isa Boletinit. E paske para të shfaqe. Po patjetër. Po Udha e Flamurit që është ajo shfaqe, po. Dhe më ka bërë një gjë përshtypje, për para disa kohësh, ne kemi folur me Timo Flokon në përpunën e Qerqis Topullit. Dhe sa erë që unë takohem me Timon, a i ka bërë dhe shumë rolet e të tjera, po fizionomia, se të ngelet nga aktori një gjest ose një vështrim ose një grimas që ti e lidh me një rol të caktuar. Një personazh. Duhet këtë qenë me gjithë atë një loj qlirimin atë ko kur bëje një figur politike, po jo partijake. Si me dhe një figur historike. A ishte historike, jo, si s'kiste lidhje me partijake. A ishte një patriot i madhë, i kombit shqiptar, dhe ishte një kënaqësi e dyfish në atë kohë, e para njërë sepse ishte figure madhe, Isa Boletini dhe e dyta, ishte shkruar mirë. Ti nuk folen që gegnisht në rol, jo? Po edhe flisja nga ishqik, edhe flisja nga që gegrisht, po jo gegrishtet mirë, me gjithë se, si që thamë në fillim të bisedës, origjine ka mandej, po gegrishtet nuk e flasë shumë mirë, sepse jam rritur në një zonë tjetër. Kështu që e kam bërë me shumë dëshirë, me shumë qefat personazh dhe kam qenë shumë i lumtur sepse dhe më kanë thënë fjalë të mira për atë personazh. Kam një përshtypje që ti ke marrë gjithë çmimet e rëndësishme, vlerësimet në 1989, në Mosgaboj, ti je vlerësuar me artisti merituar. Nga ajo kohë, e në këtë kohë, dy fenomene po ndodhin në raport me aktorët e teatrit.
një pjesë prej tyre marrin ose smarin vlerësime nga Presidenti i Republikës, dhe një pjesë prej tyre marrin apo nuk marrin atë të famshmin pension të posaçëm. Si je ti në këtë 30-shën e dytë të vlerësimeve? Tashti unë pensionin e posaçëm e marr. Apo mirë. Ai është më rëndësishmja. Kjo atë e marr, ç'është vërtet. Dhe jam shumë i gëzuar. Por faleminderit. Por titull siç marrin tash se çapin një mjeshtër i madh deri kombit e këto gjëra, nuk e kanë parë të arsyeshëm të ma japin ata që e kanë pas në dorë këtë punë. Në fillim edhe jam mërzitur, por tashti, kur shikoj se si jepen këto tituj, dhe kush i merë këto tituj, mua më vjen zorë të marë atë titull. Ti do të bërsh si Milan Kundera, për shumëll, që në qofë se të thonë do të japim, ti do thuash jo? Me këtë madhja janë tani. Vetëm qofë se, jo, shiko, nuk është, me sa shumë, nuk është shumë e vështirë për të marë një titull, si të mos një aktor, me një stazh kaq të gjatë aktore, si që jam unë, mund të marë, mjafton të qoj dosjen atje dhe e di, po nuk më pëlqen kjo mënyrë. Nuk më pëlqen e. Do të doja që t'ishte propozimi një digasterje, por mos të jim ati mua beti për digasterje të ashtë të teatrit. Ne folëm për teatrin, naturisht, ne folëm për Radio Tiranën, si një dashëri e jashtëzakonshme, e pashlyeshme, edhe kameralia në fakt të jepte një... Kameralia ishte fantastike. Unë kam folur dhe në teatr, për të vërtetës, kam qenë shumë i privilegjuar, kam folur dhe teatrin kombëtar, dhe duke ditur që do të aprisnin, dhe unë kam folur i fundit, unë kam bërë një gjë që nuk mendoja që o ta bëja. Kam shkuar dhe i kam parë gjdo skut, sa do të madhe të bukur. Do të thënë, aty kërcisin kërkërkër ato, dhe po ti i thoje që Kadri Roshi, Sander Prosi, Pjetër Gjoka ka kaluar, ka kërcitur kjo kërkërkër, e pse të mos kërcas? Se të mos shkallë të njitë e shkallë. Dhe atmosfera është ajo që është. Flasim tani pak për filmin. Kinematografia? Për shumë ti ke luajtur babajnë të kë Mimoza Lastica, 1973. Ka qenë babare edhe vishti i ri. I ri duhet ishte, me i vajzë të vogën. Sa po kisha filluar si aktor në atë ko. Me Mimoza Lastica dhe ka qenë dhe një qyteti me i ri në botë. Pa, qyteti me i ri. Në ishin në filmat të Gjamfize. Kekos. Kekos. E famë shme. E jashtëzakonsh. E jashtëzakonsh për filmat me fëmi. Pastaj ka qenë një periud që, ku di unë, diçka nuk ka hecur mbarë me filmin. Ta që po të më pjusësh mua qëfar që shte ku ka qenë problemi, nuk di të them. Nuk di të them. Por, di të them këte që më vonë jam aktivizuar një dy filma, edhe kanë qenë role shumë të rëndësishëm, si të kë Baljada e Kurbini, që kanë pasu një role me Kujtim Qashkun, edhe ka qenë një personaj relativisht i vështirë, edhe që kam marë, të më thënë, e lojët më dha. Apo edhe një film tjetër, Këmishat me Dyllë, e ka bërë Pesim Kurti, e ka bërë atje, edhe ti kam pasu komandanti kështjelës, një figurë, në komandantin e pike. E pike, me të vërtet kështu edhe... Janë dy figura që janë... Pasaj kam pasu ca gjera të vogla, po që, me thënë drejten, duke eksperimentuar me mua me ca gjera të vogla, arrit një moment që i thash, stop, në qovë se keni në i mendim pozitiv, për të më dhënë, bishka një figur tjetër, po për të bëj, po me këto nuk merema. Okej. Teatri ka qenë një institucion me një marrëdhënie shumë interesante brenda. Që për hir të vërtetës, unë vetë nuk kam patur mundësi ta dëshmoj, po e intuitoj së jashtëmi dhe gjithë raporti, gjithë eleganca, gjithë ato transferimet intelektuale ose ndjesore, duhet të kenë qenë si çdo ambient ku ka kreativitet. Në një gjelozit e brëndshme, cinizmat... Letrat anonime, të sharat me helm, si kanë qënë? Se nuk ka mundësi një institucion aq i dallueshëm në publik me njerëz shumë të famshëm të momentit, të mos ketë patur gërvëre të brëndshme interesante. Shiko, në atë kohë, në fakt, në teatr, jo se s'kanë qënë edhe këto, që përmëndët ju, natyrisht kanë qënë, po ka qënë gjdo sektor. Unë nuk besoj që në mjekësi, për shumë mjekët, mos kënë qenë gjelos për njëri tjetër, mos kënë pasër egoizm për njëri tjetër. Nuk e di, në arsim, po kështu e... Për shumë, kush ka qenë kundër figura juaj
kundër figura më e rëndësishme që ju vetë e keni konsideruar një lloj rivali, një rival i juaj personal që ju bashkë keni patur një rrugëtim pothuaj të ngjashëm me role, me dëshira, me ambicie, me vlerësime, kush ka qenë një figurë tjetër aty brenda që, okay, mund thoni sot, keni të drejtën që thoni që filani ka qenë. Nuk gjykohej kështu në atë kohë. Domthonë kundër figura si thoni ju, përkundrazi ne, edhe pse kemi punuar paralelisht në një personazh kemi punuar dy aktor, shiko, po për më një rast. Kam pasur një personazh bashkë me Ndriçim Xhepën. Kemi pasur tek një shfaqje komuniste, ishte Vasil Shanto. Aty edhe diku në një shfaqje tjetër në jetë që është ajo. Edhe kishim bashkë. Edhe kur bënim prova ishim në studio kështu atë tavolinë në rrumbullak që bënim punën, në tavolinë që quheshin atko. Ngacmoheshim me njëri tjetrin, po ngacmoheshim me humor me njëri tjetrin. Edhe do të ngasmoheshim aq bukur sa plaste gazi madh. Në atë kohë në teatr kishte ardhur një aktor nga teatri i Fierit dhe ishte emëror, mos ja përmend emrin tash, okay. Mundem. Kishte ardhur në teatrin tonë shëmbror. Edhe ai nuk ishte Fatosela. Jo, ishte një tjetër. Ishte një tjetër, jo, nuk ishte Fatosela, jo, ishte një tjetër. Ai ka ardhur pak më përpara nga Fatosela. Edhe ai do rrinte shikonte kështu. Por çfarë bëi ai? Edhe një moment, orë më falni, tha tash ti tha. Shiko tha. Po të ndodhë, tha, në teatrin e Fierit, tha, kjo që po ndodhë me ju, tha, këtu, një, dy dublanta për një rol, tha, me këto batuta, me këto shakara, tha, me këto gjera, kështu, tha, kishte plasë grushi, tha, kurse këtu, tha, që nga një atmosferë komplet. Dhe kështu ka qenë vërtet, ha? Kështu ka qenë vërtet. Jo vetëm, dhe më dhe, kur ishim të një brezi, po ne shpesherë në takonte që tishim dublante dhe me, të themi me Kadri Roshin, me Naim Frashin, unë kam qenë 2-3 herë dublant me Naim Frashin, me Kadri unë, si që thashtë e kë Abdyl Frashri, me Kopin, pra Kopmim, ka qenë Anastasi, gjithë, për shkonin shumë bukur, shkonin shumë bukur me njëri tjetërin. Nuk kishte gjërat të tjela, të pak të nuk manifestoheshin, okay. Pakës më ndryshe ishi me gratë. Aha. Ata është pakës më ndryshë, po okay. Pakës, jo shumë. Duke pasë parasur fizionomin e tyre, dhe ato që, jepnin, them se është e mirë kuptushme në ndonjë këshu grimtëse që ju shpëtonte. Këto 30 vjetë, kanë qënë 30 vjetë, po që të rëndësishme nga pikpamja e vendosjes njërzore tonën. Ne kemi qënë dhe në atë kohë, jemi dhe në këtë kohë, naturisht është shumë interesante për një njeri që tjetë në dy regjimet ndryshme, edhe profesori ndryshon, po edhe koha, mosha ndryshojnë e kështu me radhë. Në atë kohë, me zi mere informacioni, edhe pse nuk është e vërtet që ne nuk shiknim, ju nuk shiknit, edhe role të rëndësishme të filmave të ndryshme ose të teatrove të ndryshme, po gjatë kësaj periudhe është krejtësisht e mundshme, sidomos tani me YouTube, me Netflix, sheh filma ose teatro sot dhe çfarë ndjesie ke në raport me ndoshta një ndjesi ndryshe nga që ke pasur dikur? Natyrisht shof. Shof, sa herë më jepet mundësia. Por jo, të them, ti jam i përqendruar vetëm atje të shof filma dhe teatr. Sa për dhe një unë shof shumë sport. Sepse ku di unë, sporti mua më shliron që nga sport, futbol. Sport, futbol, shoh edhe basketbol, edhe futbol. Milan? Shoh. Apo angleze? Jam a Juventini vjetër, okay. Bon, po edhe nga këto anglezët jam e Chelsea, kështu që... jo se nuk shoh, po thash. Shoh, por... i shikoj me sy tjetër, thashti. I shikoj me sy tjetër. Dikur i shikoja me syrin që... Por si e bëri këtë persona, çfarë elemente që përdori këj për të, si të është, për ta perfektizuar këtë personazh. Edhe mundoja atë që thoshtë e piromani, artisin për njësi duhet të vjedhi, po të vjedhi bukur. Edhe ne përpiqeshim të vjedhnim nga ato që shihnim, gjithmonë nga filmat e huaj, si të mos këpon, edhe ndonjë gjë të kapnim dhe, nuk e di, të qepnim të personazhet që bënim ne vetë në skenë. Dhe sa të shikoj që a më japin kënaqësi apo s'më japin kënaqësi? A kanë vlera, a kanë standarde apo nuk kanë standarde? Kanë nivele apo s'kanë nivel? Këtu është, deri ku shkon niveli? Vim natyrshëm tek pyetja e fundit. Cili është sipas
qëmtimit tënd, hulumtimit tënd, vështrimit që ti bën, cilë është një defekt i Shqipërisë sotme? Shqipëria sotme ka shumë defekte. Ka shumë defekte. Nuk e di, po të rria ti mendoja gjitha du të bëja një listë për këto defekte. Ajo që ju bën më shumë për shtypje, si me tënë, bam, një. Korrupsioni është me i të mërshme, nga të gjithë jertë. Sepse e gjenë në shdo hapë që jetë në jetë. Se ju, shiko, më bët një pyetje që parë dhe unë duhet a lidhë me këtë. Më thatë që si ju shikoni dikur, edhe ju shikoni me si simpatia, po jo, dhe me të vërtet në shikoni me si simpatia, thjesht si aktor në admironi nga këshin parati. Kurse të ashti, të shikona i në ekran, thot mirë, mirë, thot po, për të folin e këtë holë shumë. Edhe bile mund të arinë edhe diri këtu, se të thonë që ti e ullur në klub me një mikun të në me një gjithë, thonë, qoj në i kafe në i gjithë, tyre, se këta artistët, betë për herë shumë, të varfër, betë. Ky është një realitet i hidhur, në fakt. Ky është shumë shqetsus. Pra, në shdo hapë që do të hedhë shtëni, plasë për ne me që ma bërë pyrje në këtë të ashti, duhet të të regosh jo më personalitetin tëndë, si të është paraqesës personalitetin apo vlerat e tua, si të themi punojnë si artit, si artist, por... Se sa i fuqishëm apo i pasurje? Sa i pasurje. Kam një përshtypje që ti e dhe i pasur dhe i fuqishëm, këtë brënda, si që shumë nga ata që në kanë ardhur këtu. Nuk e di, unë të falenderoj shumë që paske një konkluzion dhe një përsejtim të tilë për mua, edhe të falenderoj edhe për këtë tjetërë që është hera e dytë që nuk je mërzitur me mua dhe më këtë thiru këtu në studio, por një gjithë do të të them. I thash edhe ati idealit që ke producent këtu, Rudinit, në Filip, i thash, po, do të vijë, thash, të herën e dytë të kadi, sepse përveç që blerave që ka Adi, që shoha atje në studio, më duket edhe ka dhe shpirt artisti. Dhe ti manzore vetë mua të ashti që më theqë, më dikuri ke pasur një dëshirë për në konkurs, për teatrë. Të gjithë që keme themë se duhet të kemë pasur shumë të tjerë. Pra, dhe kur të shohë që bën bisedat kësaj natyre, ose meresh me vargu, në këtë dihun me tregimin me këto, më ngjallë një admirim shumë më të madhë se sa kur shohë që meresh më qikë me këta politikante, me këta shohë, të shohë që edhe vetë si kur jenë qikë më pozitë bështirë, po, kështë natyre punës. Bota e spektaklit kalon drama, e informacioni nuk vdes kur, ne jemi duke për informacione dhe mundohemi t'i qejmë të bukurën të kjo. E qartë. Zoti Pasha, ishte knajsi e veçantë. Knajsi ishte dhe imja. Të dashur të rishikues? Ja pra që kontakti midis publikut, në rastin konkret unë vetë, edhe artistëve të simpatizuar, të admiruar, është më e shkurtër këtë distancë.